Çudia e madhe ndodh. Bojkot i parlamentit, bojkot nga majoranca. E kjo është ajo se çfarë unë besoj që tregon fare qartë në mënyrë energjike cila është qasja e Edi Ramës dhe kësaj majorance që ka vjedhur zgjedhjet, ka vjedhur mandatet dhe sigurisht do përpiqet të bëjë gjithçka për të penguar që në sytë e shqiptarëve të dalë e vërteta ashtu siç është në fakt. Unë së bashku me kolegët e mi kemi vendosur të ndjekim të gjitha hapat procedural që kushtetuta dhe ligji për komisionet hetimore përcakton.